E kuptoj, po çfarë po kërkojnë? Çfarë po kërkojnë nga Partia Socialiste? Çfarë është gati Partia Socialiste t'u jap grupimet e Zotit Berisha? Unë mendoj se ata kanë ngritur një karrem për t'u ofruar dy komisione hetimore, nga ato më të pa dobishmet apo që mund ta vetëm ta kilikosin qeverinë Edi Ramës në kohën e mbetur të mandatit të tij të tretë, dhe sigurisht duke ju premtuar një vend në Komisionin e Reformës Zgjedhore që tashmë po mbaron. Brenda muajit ne do kemi një draft final nga dy bashkëkryetarët dhe nga antarët e tjerë të komisionit që do shkoj në kuvend. Dhe duke ofruar të postin këtë karrike në Ojër Bylik Bashit, mendojnë se mund po bëjnë politikë. Por në fakt, ata nuk kanë as propozime publike të qarta, të shkruara dhe të depozituara. Karrike Ojër Bylik Bashit duke larguar Engeled Alibeaj. Po, po. Kjo është ideja. Dhe ata të jenë interlokutorët e parë të qeverisë. Pra, mund ta themi me pak fjalë që kemi një kapje të opozitës, apo dëshirën për të qenë gjithmonë në opozitë, por të jetë opozitë e suksesshme, që këta të jenë interlokutor të bizneseve, interlokutor të medias, interlokutor të ndërkombëtarëve, por që mos të synojnë pushtetin, të jenë aty deri në vitet 2030 sipas vizionit të Edi Ramës. Pra, nuk duan të marrin pushtet, duan të bëjnë pazare të fsheta, ndarje lokmash, ndarje lesh ndërtimi, kullash në për Tiranë, por nuk ka asgjë transparente. Ju e dini që kanë qenë gazetarët që kanë zbuluar këtë marrëveshje apo këtë negociatë sekrete, sepse askush prej dy partive nuk kishte dini se çfarë po bënin kryetarët e grupeve parlamentare apo deputet të tjerë afër tyre në këto negociata. Pra, kemi të bëjmë me negociata për pazarë.